Anketa tregon se suksesi fillestar i vaksinës ka forcuar besimin e popullatës për t'u imunizuar. Pas anketimit të pjesëmarrësve nga 15 vende, rezulton se është rritur përqindja e atyre që janë të gatshëm të imunizohen më një herë nëse ka vaksina për ta. Since December, as we've actually started vaccination programs. Që nga dhjetori, kur filluan programet e vaksinimit, kemi vërejtur se një numër më i madh njerëzish janë të gatshëm të vaksinohen. Sipas anketuesve, njerëzit ndjehen më të sigurt pasi nuk ka pasur deri tani probleme gjatë vaksinimeve të para. There haven't been new stories of massive side effects. Nuk ka pasur raportime për efekte anësore në mas, po shohim një rritje të ndjeshme të përqindjes së personave të gatshëm për vaksinim. Nga të 15 vendet në anketë, pjesëmarrësit në Brazil, Britani dhe Kinë janë më të gatshëm për vaksinën. Më të rezervuar janë pjesëmarrësit nga Rusia, Afrika e Jugut dhe Franca. There's still of course massive regional and national differences. Pa diskutim, ende ka dallime të mëdha rajonale e kombëtare në përqindjet e atyre që shprehin gatishmëri për të vaksinuar, në vende si Franca dhe Rusia, ku përqindja është shumë e ulët. Anketuesit besojnë se media sociale kanë luajtur rol në shtimin e skepticizmit fillestar ndaj vaksinës. If you are concerned about the vaccine or indeed even për dikë që është i shqetësuar për vaksinën apo dëgjon teori konspirative, kemi zbuluar se një përqindje më e lartë e këtyre personave përdorin platforma si YouTube apo Facebook si burim lajmesh. Pra, shfaqet një lidhje e fortë shkak-pasoj mes këtyre problemeve të ushqyera nga teori konspirative dhe përdorimit intensiv të medias sociale. Zoti Page thot se rënja e besimit tek autoritetet dhe shtimi i skepticizmit tek raportimet e medias që ekzistonin edhe para pandemisë krijuan probleme besimi edhe për fushatën e vaksinimeve. Megjithatë, thot zyrtari i firmës Ipsos MORI që nga dhjetori përqindja e atyre që duan të vaksinohen ka qenë në rritje. Anketa bazohet në përgjigjet e dhëna nga 9.348 pjesëmarrës nga mosha 16 deri në 74 vjeç nga 15 vende të ndryshme.